Një tërmet është regjistruar mbramin e sepremdes në veri të vendit, qytiti i pukës ka përjetuar një lekun dhe forësizmike, Termeti që kishte epi qëndër në pranë pukës ka qenë qeni shkallës 4.7 në thësi në 2 km, pas tërmetit bashkia puk ka me njëftim për qëtarët dhe i thekson se deri tani nuk ka informacione për pasoje fatale, ndërko që janë përostitur administratorët dhe e krye plesht e fshatrave të interesohen për pasoje të mundshme pas kësaj situate, deri tani janë konstatuar dëmet tek disa palatet të lagja muzeut dhe 5 palatet, ku si pas raportimit të banorve ka plasaritje, ndërko që janë dukshme dëmtimet në ojgjajet e palateve, plasaritje dhe rënjë suvash ka dhe në spitalin e qytetit, ndërko lëkunjët të dërmetit janë djerë në qytetin Escudas.